Eu ce-mi dau de prea sulmi under liderit historic të Shqipëris po edhe më gjënë Shqiptarve Sali Berisha si li është lideri opozites por në fakt ata që e kanë orkestruar mendoj që ose kanë ngarkesa antikomtare apo janë të verbë ndaj demokracisë dhe lirisë së fjalës. Janë matë që ta bëjnë, por sinqerisht mund them që mënyra e vetë përmbajtjes nga lideri Berisha por edhe gjithë protestuesit mua më dha shpresë shumë që pra nuk do të ketë më forca të tillë atëherë ta që mendojnë të mund të gjunjësojnë popullin shqiptar atje, opozitar apo politik, sepse vërtet në atë situatë që ishte shumë shpërthyse, shumë me përgjegjësi, nuk dua të arsyetoj se s'ka pas reagime nga Kosova, por në base kanë pas edhe frikë që me deklarim a do të ndihmojnë, apo do të rëndojnë situatën. Unë e bëra, po unë kam tashma një përvoj shumë të gjatë. Me proceset kontare politike. Edhe pastaj, situata shumë delikate, madje? Absolutisht, po edhe njerë po e përse. Sali Berisha, si lideri ndryshimeve të mëdha historike në Shqipëri, na u ka gjetë si krah shumë të fuqishëm për Kosovën dhe për Kombin, Këndej. Pra unë jam një prej atyre udhëzve të asaj gjenerate, asë njerë, asë nuk ja harëj, asë kur, pra nuk do të mundem, pra ndaj sa herë që emri ti do të sfidohet, apo u fizë, ma dje dhe shëndeti ti u sfidua kësaj rande. Shumë jemi lënduar, pra, po them, ata që e kanë menduar një skenar të rrezikshëm, evidente, humbën, fitoi demokracia dhe jam e bindun që prej djeshi, apo par dje kur ishte, orteku i ndryshimeve në Shqipëri nuk ka të ndalë. Këta të dëmjerë, ta rënus të andrave dhe të ardhëmëris Shqipëris, orteku do t'i hedh jashtë rrugve dhe natyrisht do t'vidit